për të ndalur tek aktualiteti politik dhe thirrja për nesër në protestë, duhet pyes me njerëz zonjë Mirela Karabina, zëdhënëse demokratëve Euroatlantik, mirë se vjen, kënaqësi që me ne. Përshëndetje. I bashkohani thirrjes së demokratëve për këtë protestë të radhës nesër përpara bashkisë? Me qënë se vazhdojnë të nënësimet për çështjen e inceneratorëve. Në fakt më bëri përshtypje tek po ndiqnim tani live, ndërkohë që në fakt është një grupim që ka shkuar në SPAK, po ndërkohë çdo natë dhe çdo ditë e sulmon këtë strukturë dhe është në kontradikt, domethënë, dhe e paqartë qëndrimi. Pra nëse e sulmon strukturën e posaçme antikorrupsion, atëherë pse i drejtohesh dhe shkon dhe vazhdon të bësh kallëzime atje? Pra ka diçka paqartë, o e mbështet dhe i drejtohesh për të vënë në vend drejtsinë, ose nuk shkon atje dhe vazhdon i drejtohesh atyre që të besojnë që atë që janë duke bërë. Po ju e besoni drejtësisë, Sonja Karabina? Po. Ne jemi mbështetës dhe jemi formacioni politik që në krye të herës e kemi deklaruar dhe me akte vazhdojmë ta deklarojmë dhe ta mbështesim strukturën e posaçme antikorrupsion, GJKO-n dhe Biron e Hetimit. Sepse janë për herë të parë në fakt, po shkojmë përpara drejtësisë, ata të paprekshmit, të politikës, të ekonomisë dhe të krimit. Dhe fundja, në të 34 vite, korrupsioni galopant, kapilar, që kam përthyrë vëndin, nuk është ndërshkuar. Dhe për aqë kohë sa do të vazhdoj tjetë pa ndërshkuar shmëria, sigurisht në nuk kemi shpresë për ecje dhe vëshvillim për para. Po, kur i besoni drejtësisë, pse nuk i besoni dhe të gjitha argumentimit pas bardhjes së vendimit të gjykatës së apelit për çështjen e logos edhe të vulës? Fundja, si që është zotuar? Tani, nuk duhet të ngatrojmë këto institucione. Për këto që unë citova më lartë, pra SPAK-u, GJKO-ja dhe Biroja e Hetimit, janë struktura që po bëjnë histori, dhe fakt politika nuk po arrin dot të fusi duart aty. Sepse janë pikërisht ata që po bëjnë atë që nuk ka ndodhur 34 vite, që klasa politike nuk e ka lejuar, në fakt. Nuk ka lejuar që të ndëshkohet vetë, me gjithë zullumet që ka bërë. Por, ne respektojmë çdo përcaktim ligjor, dhe ne po bëjmë atë që është e shkruar. Pra, nuk jemi dakord me këtë vendim, sepse e quajmë të padrejt, e quajmë të paligjshëm, e quajmë në shkelje, aty ka ndodhur një precedent i rrezikshëm, gjykata e apelit nuk ka zbatuar atë që gjykata e lartë për cilën e ka quar të gjykata e apelit. Pra, çështja të trajtohet në themel, të trajtohet vendimet e zhukrit, se si aty është shkelur, ka vendimet, atë që ka ndodhur aty brenda shkeljet që janë bërë, vula që është përdorur, si edhe shkeljet statutore. Fundja, ne po ngrejmë zërin dhe po duam që të ndodhë ndryshimi, që ne të kemi një kulturë tjetër politikë bërje, por një kohësisht që në mos lejojmë që të triumfoj padrejtësia. Deri tani, kjo ka ndodhur. Kështu që dhe këtë ne do ta çojmë deri në fund, sepse sigurisht të gjithë ne që jemi pjesë e Partisë Demokratike Euroatlantike, sigurisht të gjitha ata demokratë, të cilët në vitet 90 ju bashkuan një forcë politike që ishte properëndimore dhe ajo lindi si properëndimore, kurse si ne nuk mund të lejojmë që ajo të jetë prej e pazareve, jo perëndimore, ata të cilët sot janë kundër kësaj strukture dhe jo krah partnerëve të aliatëve. Çfarë shpresash keni nga ky rekurs që e dorëzuat edhe në limitet a fatit 5 ditor pas bardhjes vendimit gjykatës? Po, qëlloj është una e djela, sigurisht do në të kone vetë, a i është gjitha i argumentim, nuk ka rëndësi. 69 faqe. Nuk ka rëndësi, ne e dorëzuam brënda a fatit kohore. Vendimi doli. Dhe brënda kohës, ne e kemi pastaj, ne e këshën deklaruar që do bëhet rekurs, ishte një vendim kolegjal, me njëherë pas daljes vendimit jo normal, jo të liqëm, të pa drejt të gjykatës apelit, pati një reagim nga demokratët, të cilët e kanë mbështetur këtë forcë politike dhe nuk lejuan që pa drejtësia të triumfonte dhe kërkuan të bëhej rekursi. Kryesia, Këshilli Kombëtar, Kolegji Kryetarëve dhe strukturat. Kështu që rekursi do të vazhdoj deri në fund dhe nëse ne shikojmë që do të vazhdoj padrejtësia, atëherë do shkojmë deri në Strasburg. Deri në Strasburg. Por, precedenti i rrezikshëm është që gjykata e apelit nuk ka zbatuar vendimet e gjykatës lartë. Dhe kjo në fakt duhet të dënohet. Dakor. Duket sikur gjithçka në partinë që drejtohet nga Lulzim Basha ndryshoi pas atij vendimi të gjykatës së apelit.
me largime, edhe publike, disa jo publike. Sa jeni sot, zonja Karabina, dhe çfarë ju mban juve ende me Lulzim Bashën? A rrezikon Lulzim Basha të mbetet edhe vetëm në nisje të sesionit të ri parlamentar apo edhe në zgjedhjet e 2025-s? Ne jemi shumë, ne do të jemi edhe më shumë, sepse ne kemi dy tipare të qëndrueshme që do bëjnë që qytetarët do na votbesojnë. Jemi të qëndrueshëm në atë çka kemi thënë që në nën shtator, pra që ne ndahemi nga e shkuara, jemi në papajtueshmëri me korrupsionin, jemi krah partnerëve dhe aleatëve dhe jemi për qytetarët. Dhe jemi koherent në përqendrimet tona. Fundja, një politikan që merë përsipër përgjegjësi, përfaqëson, nëse nuk i ka këto dy tipare, nuk vlen të jetë në politikë, se bën dëmin e madh, ashtu sikur se e kanë bërë deri më tani. Pra s'mund të jetë një politikan sot të ketë kurajën të dalë përballë qytetarëve, nëse ka ndryshuar qendrim duke përfshirë edhe pjesën e demokratëve, të cilët në 9 shtator apo në 2021-shin në 18 dhjetor i thanë demokratëve ne jemi për të ardhmen. Dhe sot në fakt janë larguar. Kështu që koherenca dhe qëndrueshmëria janë dy tiparet tona që do bëjnë që qytetarët të na bashkohen. Mos harrojmë që kemi 70% të qytetarëve që nuk besojnë më, nuk përdorin atë mekanizëm të rëndësishëm të votës dhe është kjo klasë politike që e ka kthyer politikën e tyre në pamoral. Kështu që ne po duam të vendosim këtë lloj standardi, këtë lloj kulture dhe gjithëcoria jon, sidomos pas një viti, me zgjedhjen e kryetarit Basha, po bëjmë këtë gjë. Një politikë për qytetarët. Ne shkojmë tek strukturat, flasim me njerëzit dhe ajo është më efektive. Por nuk shkoni në zgjedhje, zonja Karabina, që qytetarët kanë mundësi të votojnë. Himara është sfida e radhës. Sigurisht pazaret dhe vendimi i apelit na e hoqi këtë mundësi, sepse ne nuk kemi në këto momente, nuk e kemi këtë lishmërinë që të marrim pjesë. Mund të merret pjesë edhe me një kandidat pavarur, por mund të merret pjesë. Pra, ne nuk e kemi atë lishmërinë tani që të marrim pjesë në këto zgjedhje. Sepse nuk na e lejuan këtë gjë. Ashtu siç na kanë penguar në gjithë këto vite dhe kjo e vulës ishte finalja, pra, domethënë mos harrojmë që po jetojmë në një realitet ku klasa politike është e frikësuar dhe është duke shkuar çdo ditë në dyert e drejtësisë. Dhe gjithçka që ndodh në ato 3 vite është në varësi të frikës dhe të agonisë që ato zgjasin pikërisht për të mos shkuar apo për ta zgjatur këtë agonisë se të gjithë do shkojnë përpara drejtësisë. Ne ti ke një qeverisje që ke një kryeministër, domethënë që ne jemi të detyruar ta quajmë kryeministër, se është kryeministër ligjërisht, që po drejton një band hajdutësh. Dhe jo në perceptim, por në fakte. Pra që shkon e çdo ditë në spak dhe është kjo strukturë e cila në fakt po i dëshmon qytetarëve shqiptar skemat mafioze të vjedhjes së tyre. Dhe nga kjo vjedhje galopante ne nuk ecim përpara. Nga kjo vjedhje galopante po të shpopullohet vendi. Rinia nuk e gjen më veten këtu. Nuk e ka mundësinë. Nuk ka as shkollim të mirë dhe as vazhdimësi dhe të ketë siguri për një punësim, për një pagë dinjitoze që të ndërtoj jetën. Po e gjen shumë më mirë, po e gjen në vendet e tjera të Europës. Pak më parë kur ju pyeta se sa jeni dhe thatë jemi shumë dhe do jemi shumë më shumë, folët edhe për përgjegjësi. Sa përgjegjësi mban kryetari sot kur tre nën kryetar të zgjedhur prej tij e kanë braktisur? Kur i them këto, i them bazuar në fakt në realitetin politik. Ne kemi strukturat tona dhe të gjitha këto strukturat që punuan përgjatë këtij viti për të rikonceptuar dhe për të ndryshuar i kemi përsëri aty. Ata nuk sigurisht pati një momentin e mosmarrjes së vulës dhe logos, pra të mos ligjërimit përfundimtar, sigurisht pati një shok ke demokratët, sepse kjo nuk mendoj fare, do më thënë ishim 100% të sigur, sepse ishim 100% bazuar në të drejtën dhe në atë që është e liqme. Por, fakti që kryesia, këshilli kombëtar i demokratëve euroatlantik, 195 veta, votuan që ne të vazhdojmë para, me rekursin dhe pasaj sigurisht me formacionin tonë që ne do të japim atë formën ligjore të ekzistuarit. Por, për aq kohë sa ne vendosim rekursin, ne nuk mund të formacionim tani, në këto momente, këtë formacion tonin. Po nëse vënon një vendim? E rëndësishme është që ne në zgjedhjet parlamentare
do të jemi formacioni politik demokratët euroatlantik dhe kjo nuk ka asnjë diskutim. Në 11 qershor, deri në 11 qershor, deri në orën që ndodhi që doli vendimi, të gjithë thonin Partia Demokratike e Shqipërisë zyrtare. Po. Dhe nuk mund të ndodhi që në datën 12, pra i gjithë ky formacion, të gjithë këto struktura, të gjithë njerëz të angazhuar në të drejtë për një të mirë të madhe, ti t'i quash që nuk ekziston. Pra, ekzistojnë si ekzistojmë ne, ekziston alternativa jonë. Pjesa ligjore na duhet për zgjedhje, por ne jemi ata të cilët ishim edhe para datës 11 dhe do të vazhdojmë të jemi dhe do të jemi alternativa më e mirë për shqiptarët. Sepse nuk jemi të korruptuar, nuk jemi nënhetim në spak, njerëz me integritet dhe me një program të qartë që është për qytetarët. Për herë të parë një forcë politike nxjerr programin një vit para zgjedhjeve apo 10 muaj sa është, sepse do të fus një kulturë tjetër. Që kur të vi dita e votimit, ata qytetarë, dhe sidomos ajo pjesë e qytetarëve që nuk beson më, nuk beson dhe kanë të drejtë mos besojnë, ajo të kuptojë që këta njerëz po marrin përsipër dhe do të kanë vendosur hallin, problemin dhe zgjidhjen e tyre. Që do të thotë, çfarë do bëhet për fermerin? Çfarë do të bëhet për shkollat, çfarë do të bëhet për taksën e sheshtë, çfarë do të bëhet për pronën? Ka ngrena 34 vjeçare që Partia Demokratike ka detyrim ndaj demokratëve dhe ndaj qytetarëve shqiptarë dhe pronarëve sepse ishte ajo që në 90-ën tha jam un ajo që do të ndryshoj këtë realitet dhe do të kthej pronën tek zoti. Me programin jemi njohur që në qershor, megjithatë një premtim i 31 marsit ende i pambajtur dhe kujtoi zoti Mbasha në komunikim me gazetarët javën e shkuar tha që shumë shpejt ose po avancojmë, po përshpejtojmë procedurat për përzgjedhjen e kandidatëve për deputet. Në çfarë faze jeni? Unë ndaj ju pyeta pak më herët edhe sa jeni, jo si struktura, më shumë se sa edhe si grup parlamentar, se ne përmendëm tre nënkryetarët e larguar, zoti Bejko nuk ishte pjesë e parlamentit, megjithatë Ali Bejaj, Çollaku, Arbi Agalliu largohet, Orela Pampuri mbetet ende nënkryetare edhe deputete. Zonja Ulliri, zoti Gjunkshi, nuk e di sa deputet mbeten në grupin tuaj parlamentar për të ditur edhe çfarë do të presim në shtator me grupin parlamentar. Ne jemi në pothuajse në muajt e fundit dhe besoj që nuk ka më rëndësi tani gjithsesi ka bërë zgjedhjen. Po në fakt e mira është që të zbatohet vendimi shumicës. Nëse do duam ne të fusim një kulturë dhe ne po e bëjmë këtë nëpërmjet programit dhe nëpërmjet respektimit të organeve vendimarrëse të partisë. Nëse shumica vendosi që do bëhet rekurs, ne të gjithë zbatojmë atë vendim. Nëse Këshilli Kombëtar vendosi që do bëhet rekurs, atëherë ne zbatojmë këtë gjë, se përndryshe atëherë do të mbeten vetëm leadershipi dhe struktura poshtë një gozhdës, një patkojt dhe nuk do ketë atë që një formacion politik ka një vijë të caktuar, ka një bosh të caktuar dhe gjithë ndjekim. Por fundja në zgjedhje shkohet për zgjedhur përfaqësuesit ata të parlamentit. Dhe për këtë do t'ju pyes zonja Karabina, më lejoni vetëm për pak çaste, meqense edhe Basha një ditë më parë akuzat e kishte tek listat e hapura, listat e mbyllura, atentati i fundit që po bëhet kushtetutës për në seancën e të njëjtës së premtes, vendosemi pak live me Fiorela Beleshin, ka ndjekur komunikimin përmbinjor të zotit Çuçi me gazetarët. Fiorela, së pari reforma zgjedhore, çfarë tha zoti Çuçi në emër të Partisë Socialiste? Çfarë do të presim në seancën e të njëjtës së premtes? Nëse do ketë një dakordsi përfundimtare të paktën sipas zbulimeve jo vetëm ato se çfarë tha kreu i grupit parlamentar zoti Bledi Çuçi të Partisë Socialiste, ku për votën e emigrantëve duhet themi tashmë palët janë dakord, ku ka patur tërheqje nga ana e majorancës socialiste që të mos votojnë vetëm shqiptarët që kanë një adresë rezidenti, por të votojnë të gjithë shqiptarët, por që kanë një adresë, duke u referuar kështu edhe misioneve tona diplomatike, ushtarake apo për ata të cilët janë për kurim, për studim. Mjaftojnë që në momentin ditën që do shkoj posta nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të kenë një adresë ku ata të regjistrohen pikërisht në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që të marrin pjesë më pas edhe për të votuar pikërisht përse përket kandidatit të tyre për deputet. Nga ana tjetër duhet themi ende po vijojnë negociatat për hercin apo për formulën mikse të cilat do të bëhet të mundur edhe shpërndarja e mandateve në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ku edhe në këtë pikë duhet themi që Partia Socialiste
listë është rrequr nga vendosja e Hersit prej 7000, pasi kjo nuk është planuar. 7000 vota, pasi kjo nuk është planuar nga ana e demokratëve dhe diskutimet po vijojnë për sa i përket formulës mikse. Nëse do të jemi në kufirin maksimal, duke u referuar gjithmonë dispozitave kushtetuese, pasi edhe zoti Çuçi tha që ne do të shkojmë drejt një formule drejt dispozitës kushtetuese, ku thoshë që më pak se 2/3 duhet të nënshtrohet votimit preferencial. Çka do thotë? Që nëse do të jetë kufiri maksimal, do të rezultojë që 1/3 e listës do të jetë e mbyllur, ndërkohë 2/3 e listës do të jetë e hapur, ku kandidatët që janë në 2/3 e listës do të nënshtrohen votimit preferencial, ndërkohë 1/3 do të jenë 1/3 e listës do të jenë automatikisht edhe deputet sipas partive politike. Por ende për këtë pritet të mbetet, janë në diskutime se nëse do të jetë 1/3 e hapur apo do të jetë 1/4 e mbyllur, janë të gjitha diskutime të cilat tashmë sipas Partisë Socialiste duhet të themi edhe në nivel ekspertësh por dhe në nivel politik bën me dije se janë afër zgjidhjes, ndërkohë nga ana tjetër demokratët janë më të duhet të pyruajnë negociata duke deklaruar që ende nuk kemi arritur në vendimin përfundimtar, por ditën e sotme në orën 16 ka një komision ligjësh ku do të diskutohen të gjitha projekt ligjit depozituara në kuvend përse përket reformës zgjedhore, jo vetëm ato të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike që tashmë janë në negociata, por edhe projekt ligjit të tjera të cilat janë sjellë në parlament si nga partitë politike, nga deputet apo edhe nga duhet të themi nëpërmjet ato të gjitha firmave që kanë marrë, siç është zoti Adriatik Lapa, të cilat me anë të 20000 firmave ka sjellë në parlament dhe një projekt ligji, si të gjitha këto diskutohen ditën e sotme, ku pritet të jetë një ditë gjatë përse përket ndryshimeve në kodin zgjedhor, por denisa gjithmonë duhet të themi që vendimi përfundimtar do ta japin dy partitë të mëdha, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, pasi ata do të jenë të cilat do të bashkojnë votat për të marrë minimumi 84 vota për të miratuar dhe për t'i dhënë mundësinë emigrantëve që të votojnë në zgjedhjet parlamentare dhe gjithashtu për t'ia bërë sa më të lehtë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për shpërndarjen e mandateve. Deri tani besoj ka funksionuar edhe po vazhdon ndoshta edhe në këto momente të fundit të mbylljes së sesionit më së shumti për rishikimin e kodit zgjedhor me synim adresimin e boshligjeve që ka krijuar vendim gjykatës kushtetuese me shfuqizimin e disa dispozitave që lidhen pikërisht me formulën e llogaritjes së mandateve, duke konsideruar se një formulë që nuk e kënaq atë kërkesë që ka kushtetuta. Dhe besoj se do kemi në këto orët edhe këto ditë në vazhdim një produkt më konkret. Pa diskutim, një rëndësi të veçantë, është ajo që ju thash edhe në fillim, ka miratimi që presim apo konsensi që duhet marrim në lidhje me ndryshimet në kodin zgjedhor për të adresuar vendimin e gjykatës kushtetuese në lidhje me këtë çështje. Le të shpresojmë që do arrijmë një konsensus, pasi siç dihet kodi zgjedhor kërkon shumicë të cilësuar dhe mendoj që me gjitha përpjekjet që kemi bërë në këtë aspekt të kemi një rezultat pozitiv. Ndërkohë, Fiorella, zoti Çuçi u pyet edhe në lidhje me mandatin e zonjën Solta Xhaçka, apo jo, nuk na detyron dot kushtetuesja që deputetët të vendosin me votën e tyre për mandatin e saj. Duket sikur edhe njëherë socialistët nuk e lëshojnë kolegen e tyre, apo jo? Dhe tashmë kanë gjetur një tjetër mekanizëm se si ta zgjasin, duhet të themi, si ta mbrojnë kolegen e tyre socialiste, ish ministrin e jashtëm Olta Xhaçka, që të mos e dërgojnë më njëherë në gjykatë kushtetuese mandatin e deputetëve socialiste për ta verifikuar për vetë gjykatë kushtetuese nëse është në papajtueshmëri apo jo mandati i saj, pasi bashorti i zonës Olta Xhaçka ka marrë statusin e investitorit strategjik në kohën kur ajo ushtronte edhe postin e ministrisë jashtme dhe ishte në kabinetin qeveritar
zyrtar të ekzekutivit. Pavarësisht se duhet themi në dy momente parlamenti foli me forcën e kartonit të Partisë Socialiste duke mos u dërguar në gjykatë kushtetuese dhe të dyja herë duhet themi ka patur një reagim nga ana e gjykatës kushtetuese që e detyron kuvendin, por sërish socialistët kanë gjetur tashmë Komisionin e Venecias, ashtu siç edhe kishin paralajmëruar do të jetë Venecia për të cilën socialistët kërkojnë një tjetër mundësi se si ta shpëtojnë zonjën Olta Gjergja, pasi me pretendimin e mazhërancës dhe të zotit Çuçi që gjykata kushtetuese e ka patur mundësinë për të shqyrtuar mandatin e zonjës Olta Gjergja dhe jo të kërkonte nga kuvendi për të detyruar deputetët që të votonin dhe të dërgonin sërish edhe një herë mandatin në gjykatë kushtetuese dhe me këtë arsye tim që gjykata kushtetuese ka krijuar një normë të re, ato kërkojnë që të kërkojnë një ndihmë apo një opinion tjetër nga ana një faktori të jashtëm, kur gjithmonë ku ka patur ngjyrë politike apo politika në Shqipëri gjithmonë është drejtuar Komisionit të Venecias, tashmë edhe për Olta Gjergjan do t'i drejtohen Venecias, duke parë dhe duke themi që do të jetë shtatori që do fillojë sesioni i ri, pasi të zbardhë vendimin që sesioni i ri që nis shtatori, socialistët do të marrin kohën e mjaftueshme pa u nxituar, duhet të themi, përsa i përket edhe përpilimit për të shkuar drejt Komisionit të Venecias dhe më pas, në momentin që do vi edhe opinioni i Komisionit të Venecias, do të vendose Partia Socialiste në parlament se si do të votojë dhe nëse do vendose për ta dërguar gjykatë kushtetuese, duhet të themi që do vim afër zgjedhjeve të ardhshme parlamentare të 2025-s. Por më shumë juftoj edhe të ndiqni dhe qendrimin e kreut të grupit parlamentar zoti Bledi Çuçi pikërisht përsa i përket mandatit të kolegës së tij, socialiste Olta Gjergja, dhe qendrimit të grupit të tij parlamentar përsa i përket gjykatës kushtetuese. Çështja e raportit të parlamentit me gjykatën kushtetuese, mendoj unë që është i raport që e përcakton qartë kushtetuta. Në rrasin konkret, është krijuar një paqartësi, mendoj unë, në lidhje me faktin nëse do duhet që një deputet apo të gjithë deputetet duhet të votojnë në një formë të caktuar, të detyruar, jo në vullneti që është deleguar me zgjedhjet, por nga çfarë do lloj institucioni qoftë edhe gjykata kushtetuese, apo jo. Dhe ky është një debat, mendoj unë, që nuk e marrë dhe nuk e gjetur trajtim as nga dhënieni i gjykatës kushtetuese. Për kundrazi, gjykata kushtetuese në gjykimin tonë ka tentuar të krijojë një normë të re kushtetuese, gjë e cila nuk ja lejon vetë kushtetuta. Nëse ka një debat për këtë, a është drejt kjo që thënë unë edhe citimi që i bëjun drejt për drejt kushtetutës, që besojnë s'ka nevojë për interpretim se thotë shumë qartë, apo jo, ne kemi vendosur që ta zgjidhim të ngroç të krijuar me gjykatën kushtetuese që ti kërkon një interpretim përfundimtar komisionit të Venecës. Një opinion, në rrasë e nuk është interpretim për është një opinion i Komisionit të Venecës. Fjorella, edhe diçka të fundit, vetë Edi Rama, me qënë se ne kemi diskutuar që nuk ka qënë shumë i pranishëm këtë sesion parlamentar në kuvend duke ja besuar kryesisht diskutimet ministres për mardhënit në parlamentin Zonja Spiro Pali, të entët dhe të premte do tjetë në seancë, apo ka një tjetër agendë? Jo, nuk do të jetë në seancat, në dy seancat e fundit për këtë sesion në parlamentar, pasi do të jetë në Paris për të marrë pjesë për qënë në ceremoninë hapësit të lërave olimpike dhe për të kthyer të dielën tek kongresi i Partisë Socialiste, ku duhet të themi që deputetet e mazhërancës më shumë të interesuar se si do shkojë seanca së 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 premte si janë pikërisht jo vetëm deputetet, por dhe ministra se si do shkojë kongresi i Partisë Socialiste, çfarë ndryshimesh apo të cilat do të jenë vendimet e kryeministrit Rama për sa i përket fatit të tyre politik, si në qeveri gjithashtu dhe në parti. Dakor, faleminderit Fiorella për raportimin. Nëse do të ketë të tjera zhvillime do të rilidhemi përsëri. Ndërkohë rikthehemi pikërisht te këtë çështje që Fiorella përmendi me zonjën Karabina. Reforma zgjedhore, meqense ishte edhe një nga akuzat kryesore të zotit Basha dje, pazari i fundit, tentativa e fundit Rama dhe që Rama dhe Berisha po i bëjnë kushtetutës. Nuk duan që të kemi lista të hapura. Në fakt negociatat ende vijnë dhe duket sikur jemi në pritje të një lloj dakordësie me socialistëve dhe demokratëve. Mirë, si mund flasim ne tani për reformën zgjedhore kur sapo dëgjuam që këta e kanë ngritur në sistem paligjshmërinë
dhe nuk zbatojnë një vendim të gjykatës kushtetuese. Pra këto kanë ndërmuar, e kanë çpër shtetin. Ato po mundohen të bëjnë, të sigurojnë votën jo, jo, e emigrantëve. Ato kanë çpër shtetin, e kanë ndërmuar dhe mandati i Olta Gjaçkës. Ah, dakord, nuk varesh, po flas për atë, meqë e futet në sinkron. Domethënë, ato e kanë çbër të doli gjykata kushtetuese. Vendimet e saj nuk diskutohen, ato zbatohen dhe shikoj ç'po bëhet. Tani të flasim ne për reformën zgjedhore, por nuk na diktojnë dot votën, thot zoti Çuçi, si deputet. Ja diktojnë pra se janë të gjitha ato shkelje që kanë ndodhur dhe që duhet të ishte dorëzuar kjo gjë. Por palishmëria këtu është kthyer në normalitet dhe ne duhet diskutojmë tani për palishmërinë sikur është normale. Reforma është pazar. Nëse do donin që të ndoste ndryshimi, të goditej, të çbëhej 2008-a që ka goditur demokracinë, do të ishte bërë, e kishim një komision të reformës zgjedhore, bazuar në ligj. Ndërsa nëpërmjet marrëveshjes, nëpërmjet pazareve, grupit të dialogut nuk e donin. Grupi i dialogut edhe vetë Zoti Bylukbashi ka thënë që është i paqartë mënyrën se si funksionon. Çfarë do të thotë kjo? Çfarë do të thotë? Se nuk e kuptojmë ne tani. Pra, vepron sipas dëshirës. Pra ky është një pazar i hapur. Partia Demokratike me në krye zotin Lulzim Basha, pati dorëzuar në ajo që ishte para datës 11, se mos ngatrohemi me këtë tani. Propozimet e saj konkrete, propozimet konkrete kanë qenë listat e hapura. Dhe këta kanë frikë nga vota e qytetarëve, po një listë e hapur sigurisht konsolidon, rrit partinë dhe i jep mundësi qytetarëve që të votojnë atë të cilën ato mendojnë që është përfaqësuesi i tyre. Barazia e votës, Shqipëria një zonë zgjedhore, sepse në fakt, ata të cilët marrin këtë përgjegjësi nuk janë të njësoj në zona të ndryshme. Diku merren 8000 vota, diku duhen 1300 vota. 7 është pragu tani sipas propozimeve të paktën. Dhe vota e emigrantëve nuk duan ta bëjnë, pra nuk duan të bëjnë asnjë gjë sepse propozimet kanë qenë të qarta dhe gjetën mbështetje nga të gjithë aktorët e tjerë, vetëm me rithemelimin dhe Partia Socialiste, sepse kanë hallë reformës zgjedhore. Ta kanë hallë të sigurojnë vendet e veta në parlament dhe të binë në pazare për të zgjatur këtë agoni. Edi Rama do të zgjasë agoninë e tij. Është kryeministri që drejton band hajdutësh. Po Berisha çfarë kërkon? Sa? Mirë, Rama kërkon të zgjasë agoninë e tij. Të mbetet në opozitë dhe të jetë një faktor përballë hallit të madh të shteteve, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe dhe me BE-n. Ky është problemi i madh pra. Ka mbetur peng opozita. Dhe nëse do ishte lejuar Partia Demokratike, nëse Edi Rama nuk do të kishte shkuar deri në FBI, për të ndaluar Lulzim Bashën dhe Partinë Demokratike që të jenë alternativë, dhe nëse nuk do të ishin këto pazare të gjitha dhe nëse nuk do të kishte vepruar SPAK-u, pra ne do të ishim në pushtet. Partia Demokratike do të ishte sot në pushtet, por ne nuk kemi pranuar as pazare të pista, as gjë në kurrisë të qytetarëve dhe jemi sot në këtë përballje dhe duam këtë që të bëhet mirë dhe drejt. Pra, të fitojë lishmëria, të fitojë e drejta. 34 vite më nuk shkon më. Mendoj që janë shumë. Nuk kemi arritur 46 vitet e të qenurit në diktaturë, po jemi duke shkuar aty afër, po dëmi është jashtëzakonisht i madh. Ti në të gjitha fushat sot je i fundit. Dhe mos harrojmë, tani më së fundmi kishte një vlerësim për nga PISA. Nga PISA që është te e rënd, duhet të ishte ngritur shteti në këmbë, pra deli fundit në botë për të menduar. Për të menduarin krijues, pra ti nuk e ke aftësinë që të përtypësh informacionin, ti nuk e ke aftësinë që ti këtë informacion mos të vijë gatshëm, po ta përtypësh, ta gjykosh, të deduktosh dhe të ndalësh në përfundime. Dhe tu duhet të ishte ngritur gjithë shteti në këmbë, po nuk ka interes. Nuk ka interes as për reformën, as për gjë tjetër. Ktu ka vetëm vjedhje dhe palishmëri dhe mbajtje me thonjë të këtij pushteti që besoj që i ka këto muaj, i ka të numëruar. Besoj përgjigje madhat pak më parë, megjithatë dua ta përfundoj me një pyetje. Nuk e di nëse e keni lexuar të tilla apo jo. Unë ndoshta e kam lexuar të tillë. Ftesa e Sali Berishës dy ditë më parë të lëm pas hatërmbetjet personale dhe të bashkohemi të gjithë kundër asaj të keqe që u that pak më parë. Ligjërisht është kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. E pat një ftesë për t'ju bashkuar, zonja Karabina? Tani, pas për ju, për zotin Basha, për Pampurin, për demokratët e Euroatlantik. Të gjithë në një front. Ndarja e Partisë Demokratike nuk është bërë për arsye të miqësis apo të asaj që ne kishim mes njëri tjetrit. Pra ndarja është bërë parimore. Ndarja është bërë sepse ka një sankcion të vendosur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasaj më vonë nga Britania e Madhe, por edhe nga BE-ja. Dhe për interesat mëdha të këti vëndi, të kësaj force politike, ne jemi ndarë. Dhe për aqë kohë sa jemi ndarë për parime, ne nuk mund të bëjmë dot bashkime
nuk e di se ç'do të thotë ky bashkim, sepse ne nuk kemi qenë asnjëherë për bashkim. Po, ne kemi në boshtin ton, ne jemi Partia Demokratike Euroatlantike, që boshti i saj është pikërisht Euroatlantike, të qenurit krah partnerëve të aleatëve. Domethënë Amerika jo dhan. Dhe ne jemi në papajtueshmëri me korrupsionin. Këtu, në këto vite në fakt, po ndodh një ndryshim i madh, që vite më vonë ne kur të analizojmë do të shikojmë që vërtet është ajo duke ndodhur, sepse ndëshkueshmëria do të sjellë kthimin në normalitet. Pra nuk do guxoj askush, sidomos politikanët që marrin përsipër këtë përgjegjësi për të përfaqësuar njerëzit që të bëjnë si duan me pushtetin e tyre. Këtu kjo ka ndodhur. Ata kanë e kanë shpërdoruar këtë pushtet, janë korruptuar dhe prandaj janë sot para spakut. Por kjo është se ka dëmtuar, na ka dëmtuar ne, ka dëmtuar shoqërinë, ka dëmtuar shqiptarët. Dhe duke, sepse nëse ti nuk punon për qytetarët, sigurisht duke punuar për vete, vendi është i tillë, që po bushatiset. Dhe vendi nuk po bushatiset as nga unë, dhe as nga ju. Vendi po bushatiset sepse politikat që janë ndjekur politika bashkëpuzukës që na kanë vjedhur dhe na kanë lënë që jemi gjithmonë as sa vendet e rajonit, as sa Kosova, as sa Maqedonia. Jemi nesër. Nesër dhe pas nesër, në dy seancat e fundit të këtij sesioni parlamentar, nuk e di nëse për demokratët euroatlantik do të ketë pushime apo jo, por listën me kandidat për deputet për 2025-ën, kur do ta kemi zonja Karabina? Do të për të patur disa afate parasysh. Në strukturat tona, është duke diskutuar, ne do të ishte mira ta kishim edhe më përpara, sepse për deri sa nëzorëm dhe programin tonë, dhe kemi qenë në gjithë kohën në biseda, në diskutime me ata të cilët ndajnë të njëjtën qëndrim me ne. Dhe në nesër për shembull kemi një takim që janë të gjithë këshilltarët, kryetarët e degëve, por edhe partitë politike, të cilat parlamentare dhe jo parlamentare, të harkut euroatlantik që mbajmë të njëjtin qëndrim. Dhe sigurisht në shtator ne do ta formalizojmë të qëndrim para elektoral, pra të gjithë ata të cilët janë në këtë qëndrimin ton, që ishin mbështetës të reformës të propozuara nga Partia Demokratike, por jo vetëm, e kishin dhe grupime të tjera, kështu që pra nuk është çështje problemi lista, emrash. E, për kandidatët tua, pa, nuk jo, mungoj. Ne do të nxjerrim dhe sigurisht që një orë më përpara do të jetë shumë mirë. Dakor. Sepse fillon puna, gjithë secili merr përgjegjësitë e tij, ngre grupet e punës dhe ajo që ne do bëjmë do të jetë atje, tek qytetarët. Ata duhet ta dinë se çfarë po ndodh, si po ndodh dhe çfarë jemi ne. Pse ata duhet na votojnë ne? Dhe është rasti më i mirë që një forcë politike, një alternativë për shqiptarët do triumfoj tani, në momentin që besueshmëria ndaj kësaj klase politike se e ka bërë vetë këtë gjë, ka rënë shumë me të drejtë, pra se janë zgjënjur dhe zgjënjur dhe ja ku jemi katandisur. Kam thënë vazhdimisht pyetja e fundit, megjithatë më qenë se më kujtua dosja e 21 janarit, Ilir Meta ka qenë i drejtë për drejtë Basha përgjegjës, ishte paralajmëruar për gjakderdhjen por nuk reagoi. Një armik tjetër përveç Sali Berishës, Ilir Meta? Tani, me që hapet i këtë, unë do vazhdoj prapë në basë kësaj, sepse nuk duaj që në kohën që ne jemi, që po kërkojmë që qytetarët të kenë alternativën më të mirë, nuk do doja që të mbyllej me një ngjarje të trishtë. Sigurisht ajo është një ngjarje e trishtë, dhe çuditërisht shkaku ishte pikërisht bloku i Zotit Meta dhe Zoti Meta nuk e di pse akuzon të tjerët kur vraset në bulevard janë përgjegjësi e Lulzim Bashës, ministri i Brendshëm në kohën kur ndodhi protesta. Ka qenë drejt për drejt Zoti Meta. Okej, nuk çfarë drejt për drejtë është kjo. Zoti Meta tregoi një shkaku, pastaj kaloi ke akuzat sepse janë organet të tjera ato që merren dhe sigurisht që ta çojnë drejtësi në vend dhe Zoti Basha ka dhënë përgjigjet e tij për këtë gjë. Ne të gjithë duam që drejtësia të vendoset në vend, aq më tepër kur ka katër njerëz të humbur. Kjo nuk diskutohet. Dhe ajo që ne po bëjmë është pikërisht edhe në rastin e Vulës, pikërisht ne duam që drejtësia të shkojë në vend, jo palishmëria. Kjo është ajo që ne betejë që po bëjmë ne dhe që Partinë Demokratike properëndimore që lindin atko, ne duhet ta çojmë përsëri aty ku i takon. Një parti demokratike, krah partnerëve dhe aleatëve dhe të rikthej ato shtresa të cilët i humbi gjatë kohës, si pronarët, si të përndjekurit, si ato njerëz të cilët besojnë tek meritokracia dhe që besojnë që ka njerëz mirë këtë vend dhe do të jenë kjo forcë politike për ta bërë jetën e tyre më të mirë, për ta bërë rinin të qëndrojë këtu, për t'i bërë familjet të rriten dhe të zhvillohen këtu, për të rikthyer pronën dhe gjithçka tjetër. Këtë e ka Partia Demokratike Demokratët Euroatlantik. Sonja Karabina, faleminderit shumë për kohën. Ishte një bisedë gjatë, por interesante. Ju falenderoj. Faleminderit ju.